Para një jave, Pamfleti publikoi fakte nga skandali I rikthimit të Ardrit Hasanbegës në strukturën e policisë, duke emëruar shefrendin Shkodrës së fundmi Shef Komisariati në Berat, paçkase në nëntor 2008 u përjashtua përgjithmonë nga policia për masakrim të arrestuarish të mitur në qeli dhe lidhje me trafikant në Saran, Tepelen e Vlorë. Pas arrestimit nga SQBA prokurori dhe pas qëndrimit 40 ditë në paraburgim, Ardrit Hasanbega në atë kohë me detyra gjend krimesh në Saran, u lirua me vendim korruptiv të gjyqtarit të Lidon Papazisi, duke përdorur një akt ekspertimi false duke fshehur provat. Më datë 7 dhjetor 2021, me vendim numër 481 të Komisionit të Vetingut, gjyqtari Lidon Papazisi u përjashtua për 15 vite nga drejtësia, duke u dorëhequr për shkak të pasurive të siguruara me korrupsion, për lidhje me eksponent kriminal dhe abuzime të rënda me dosjet. Në relacionin hetimor të datës 19/10/2021 për këtë gjyqtar, si provë abuzimi me detyrën është skeduar dhe dosja numër 1271 fraksion 4 datë 12 dhjetor 2008 për lirimin e paligjshëm nga burgu të oficerit dhunuese trafikant Ardrit Hasanbega, I cili duhej dënuar 7-10 vite. Pra vetingu fakton se lirimi nga burgu I ish agenti të krimeve të Sarandës. Ardrit Hasanbega është bërë në shkelje të ligjit nga gjyqtari që 2 ditë më parë u shpor nga drejtësia. Atëherë familjarët të dy të miturve Ultion Varfi dhe Aristid Glucaj që u masakruan në birucat e policisë së Sarandës, akuzuan gjyqtarin Papazisi se kishte marrë 15.000 euro nga grupi I trafikantëve ku bënte pjesë policia arrestuar Ardrit Hasanbega. Pyesin ministrin e Brendshëm Bledar Çuçi dhe krye policin Gledis Nano, a do ta largoni nga policia Ardrit Hasanbegën tani që vetingu vërtetoi se gjyqtari e ka liruar në shkelje të ligjit, sepse ky dhunues të mitur ish në qeli dhe pjesë aktive personale dhe familjare e trafikut të drogës, më 12 nëntor 2008 është përjashtuar përgjithnjë nga policia e shtetit. Por në nëntor 2013 e kanë rikthyer në polici me dosje penale false, madje duke I fshehur apo zhdukur dhe vendimin e përjashtimit të firmosur nga ish-drejtori Ahmet Prençi, si dhe dosjen e arrestimit nga SQBA. Ndërsa prej 8 vitesh trafikanti I burgosuri dhe I përjashtuari nga policia Ardrit Hasanbega është emëruar drejtues në polici, fillimisht me detyrë shefrendi e shefkrimesh në Shkodër dhe së fundmi shef komisariati në Berat. Edhe 3 fakte nga aktiviteti I këtij drejtuesi policie. Në vitet 2009-2013, kur Ardrit Hasanbega ishte jashtë strukturës së policisë I përjashtuar, vetë policia e Gjirokastrës e ka skeduar për trafik droge në grupet e Lazaratit, Vlorës dhe Tepelenës, si përfaqësues I grupit të Elton Çiços, vrarë më 1 maj 2016 në Tiranë. Në grupin trafikues të Elton Çiços, Ardrit Hasanbega ka qenë bashkë me xhaxhajin e tij, Haki Hasanbega, kur ky ishte shefrendi në policinë e Vlorës, I arrestuar nga krimet e rënda më 2 shkurt 2017 për grup të strukturuar kriminal, trafik droge dhe dekonspirim aksionesh të policisë. Kur Ardrit Hasanbega ishte shefrendi në policinë e Shkodrës në krah të drejtorit Niko Brahimaj, ka 20 kallëzime në SQBA me prova si mbrojtës I kultivuesve të drogës në Temal dhe Vau I Dejës, por edhe trafikim në Mal të Zi, Itali dhe Kosovë, duke thënë se ishin të Tom Doshit dhe Sander Leshajt. Kujtes, më 9 qershor 2021, gjyqtari I shkarkuar Elidon Papazisi u denoncua për korrupsion nga ministri Bledar Çuçi, mirë po Çuçi ndoshta nuk e di që një prej të burgosurve që ka korruptuar këtë gjyqtar, sot është shef komisariati në Berat, do vijojnë fakte të tjera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.